Të djelë në rjetet sociale, kryetari komunës së Tetovës Bilal Kasami kishte njoftuar se ka filluar aksioni për pastrimin e mini deponive për rreth stadiumit të qytetit të Tetovës. Me këtë rast ishin larguar disa mini deponi që jepni një imash jo të mirë stadiumit të qytetit, ku qdo fund ka nga një ose dy ndeshje. Pastrimi është bërë nga nga ekipeve të sektorit higjiena komunale të ndërmarjes publike komunale në Tetov, por pa u larguar kishin betur disa mbetje dhe tjera në mesin e tyre, goma të automjeteve të ndryshme. Largimi i tyre ishte para partë të bëj pas daljes në vend të njarje të inspektorëve komunal. Pas komunës të detovës, gomat nuk kanë mund të largohen dhe të dërgohen në deponi, por tek të këgrumbulluës i të licencuar për këtë veprim tari. Inspektoriati Komunal, gjere thorës 14, kishtë dalur në teren për të dhën leje që më pas në dërmarja të bëj largimin e tyre por pikërisht të mbrëm, këtyre gomave u është të vënë zjari në njërin prej lokaleve poshtë tribunës e stadiumit të qytetit. Zjari ka shpërthyër rethorës 24 minuta, kurse në vend në gjarje, ka ndalur ekipe të njësisë zjarë fiksve të tetovës, cilë të cilët të njëjtin zjarë e kanë lokalizuar rethorës 21-25 minuta. Si pas informacioneve, janë ndjekur një pjesë e karikeve të stadiumit dhe flakët, kanë përfshirë dhe një pjesë të tribinës nga piesa e ashtme. Nga inspektoriati komunës të tetovës, thonë se në teren, kishin qenë në mesdit për të bërë një raport dhe më pas goma të largohen ku dhe kanë bërë fotografi në vendin e njarjes para se të përfshihen nga zjari. Od strana agrave në shalnikot, po tjekot në vikendot zë edno sojavno të komunalno predprijatije, veshe prevzeme në akcija za rashistuvaj Nga ana e kretari të komunës e Tetovës gjatë fundjavës së bashku me ndërmarja në publike komunale, ishte ndërmarë aksion për pastrimin e mbeturinave rrët stadiumit të qytetit të Tetovës, saktës ishtë në mpjesën e tribunës, ku më përpara kishtë shumë mekanik. Kjo aksion ishte realizuar, kurse për fatë të kesh, mbrëm nga personat të panjohur janë desur gomat e vjetrat të automjeteve. Këto goma duhe që në pëkoja ti marrë dhe ti dërgoj të kompani të licensuara që meren me riciklimin e gomave të vjetra, sepse të njëjtat nuk mund të dërgohen në përdeponi. Të njëjtat janë djegur edhe pse në gjatë në ditës kemi bërhetime në vendjarje, ku edhe është bërë raporti. Nga policia e të tovës se punojnë në zbardhje në rastit. Mbrëmjën e djeshme në një 25 minuta në sektorin për punë të brindshme të tovë, është raportuar se ka shpërthyër zjari në apsirat të pashvëtëzuara në anë lindore të stadiumit të qytetit në të tovë. Në tokë ishte një sasi të madhe në beturin ashtë ndryshme dhe goma të vjetra automjetesh. Nuk ka personat të lënduar, dërsa me intervenimin e një siti teritorial zjarëfikës të të tovës, rethores 21.35 minuta, zjarë e shuar plotësisht, rastisht duke u zbarë dhe policia e të tovës. ditës sësot me kjo hapsi është pastruar nga në ndërmarjes publike komunale të tova të tofë.